أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد. Vëllezër të ndershëm, fillimisht falënderojmë Allahun Azza wa Jall, i cili na mundsoi që ta përjetojmë pjesën më të famshme dhe më të dashur tek Allahu Azza wa Jall. Lutim Allahun Azza wa Jall që Allahu mos na privojnë nga mirësitë e natës së Kadrit. Sot me emrin Allahut Azza wa Jall do t'i thojmë disa fjalë, veprat më të mira, veprat më të pëlqishme dhe më të mira që preferohen të krijen gjatë natës së Kadrit. Duke lutur Allahun Azza wa Jall që këtë natë Allahu Azza wa Jall ta bën të begatshëm për gjithë besimtarët. S'ka dyshim se për jetimi i natës së Kadrit me hadithet pejgamberit Allahut është një mirësi. Nga se thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në këtë muaj është një natë. Kush e përjeton këtë natë i ka përjetu të mirët. Kush privohet nga kjo natë i është i privuar nga mirësitë e Allahut Azza wa Jall. Para transmeton Imam Bukhariu në sahihun e tij nga Aisha radhiyallahu anha e cila thot: Nuk e kemi pa pejgamberin Allahut më aktiv në jetën e vet donjëherë më shumë se sa në 10-in e fundit të Ramazanit. Sa ka qenë aktiv për nga meri Allahut. Përshkun Aisha me një qëtër hadith që thot, për nga meri Allahut nuk e kemi pa se e ka gjallëru natën, pa ka ne që ta natën, gjatë që jetës e vetë, për vetë se në 10-in e fundit. Dhe nuk e kemi pa për nga meri Allahut. Që ka është përpi që të ban i badet maksimal ma shumë se sa dhe natët e fundit. Para mendojnë, transmiton Abdullah ibn Abbasi, që thot kër i kanë zbrit për nga merit sallahu alai sallem, fjallë Allahut Azza wa Jall, ja ejuhel muzzemmil, kumil lejle illa kalile. Kër zri pa jetët e para surat për muzzemmil, thot është ngrit për nga merit sallahu alai sallem, dhe sahabët kanë bo i badet derisa i kanë plas kom të tyre duke qëndru në maznotë. Po me gjitha ta në fund të Ramazanit, pejgamberi Allahut ka qenë shumë aktiv se sa ditët e para të obligimit të namazit të natës. Që nënkupton se ai që Allahu Azza wa Jall i ka falë të gjithë mëkatet, pejgamberi Allahut bante orvoqje që ta përjeton natën e Kadrit. Me na tregu neve dhe me na bëu me dije se sa është e vlefshme kjo natë. Derisa transmeton Ali ibn Abi Talib i cili thotë se pejgamberi Allahut ka treguën për disa njerëz që e kanë adhuru Allahun Azza wa Jall 80 vite, asnjëherë në 80 vite Allahut si kanë bërë mëkat. Njoni prej atinëve Jubi a.s. Njoni prej atinëve ka qenë Zekeria a.s. Njoni prej atinëve ka qenë Jusha ibn Nuni. Pra kanë bërë Allahut Azza wa Jall i badet 80 vite. Njoni për atinëve ka qenë Daudi njeriu që e ka adhuru Allahun Azza wa Jall mëse shumëti. Kështu thot për jamere Allahun. Njeriu që e ka adhuru Allahun Azza wa Jall mëse shumëti ka qenë Daudi. Njeriu që e ka përmen mëse shumëti ka qenë Daudi. Derisa Allahu Azza wa Jall kodrat, pemët edhe shpendët i ka nështruen që ta përmenin, ta shoqërojnë. Pra Daudin a.s. në ibadet. Pastaj u quditën shok të për nga merit Allahut. Këtë transmetim, edhe pse nga Ali ibn Talib, pra ka në aspektin e zinxhirit, disa thonje me gjitha ta,
pe përmendi për shkak motivimit, gjithashtu për shkak përforcimit disa transmetimeve qera që transmetohet nga Enes ibn Malik, nga Qatada, nga Mujahid dhe disa të tjerë. Dhe shokët e pejgamberit Allahut kur u habitën se si ka mundësi një njeri me adhuru Allahun Azza wa Jall 80 vite dhe mos mi bë gjuna, ta pejgamberi Allahut apo çuditni për këtë? Ta vallahi është vërtet për të çudit. Ta ka diçka që është më e çuditshme se kjo. A di të lash më e çuditshme? Tha, është më e çuditshme që njeriu me një natë me ja te i kalu këtirnve 80 vjetë që e kanë adhuru Allahun Azza wa Jall. Na jemi umeti pejgamberit Allahu që Allahu na ka nderu me këtë karakteristik, me këtë veçori, që me një natë ke mundësi që ti me adhuru Zotin tanë më shumë se sa nimi mujë. 83 vite diçka. Për këtë arsye o leo të ndërsh. Kjo është një begati e madhe. Për shkak se Allahu Azza wa Jall fjalën më të mirë, ahsanul hadith. Allah e ka përshkruajtur fjalën e tij, është fjala më e përzgjedhur Allahu. Allahu ka shumë fjalë. Mi po fjala më e përzgjedhur e tij është Kur'ani i Kerimi. Dhe thuhet me një transmetim se Allahu Azza wa Jall kur i ka thonë kalemit e ka kriju lapsin dhe i ka thonë shkruaj. Ka thonë çfarë të shkruaj? Ka thonë shkruaj çdo send që ka më ndodhur deri në ditën e gjykimit, kjo ka ndodhur 50.000 vite Allahu para se me kriju gjithësinë. Transmetohet me një transmetim se Allahu Azza wa Jall natën e kadrit i ka thonë lapsi shkruaje Kur'ani i Kerimin në lauhi mahfuz. Dhe natën e kadrit transmeton Abdullah ibn Abbasi se Allahu Azza wa Jall ka zbritur pe lauhi mahfuz i Beitul Izza në qiellin e parë dhe natën e kadrit ka filluar rrjedhshmërisht vazhdimisht 23 vite i ka zbrit pejgamberit Allahu. Për atë Allahu e qun këtë natë e bekuar. Për shkak se fjala më e mirë Allahu. Për taktimet e Allahut definitive në fund, natën ndodhin në këtë natë. Mirë po mirësi për umetin e pejgamberit Allahut për shkak se njeriu e shton një jetë për çdo vjet me përjetimin e një natës. E si ta përjetojmë këtë natë? Çfarë të bëjmë këtë natë që ne të jemi pjesëmarrës në sevape më të mëdha. Wa khairul hadj hadjun nabi sallallahu alaihi wasallam. Uzimi më i mirë, mësimi më i mirë, çka të bëjmë? Atë që ka bërë pejgamberi Allahut. Pejgamberi Allahut në këtë natë a përqendru për katër vepra. Po s'ka probleme me çfarë vepra do të përmend. Po këto janë ato që i thonë boshti korizor, veprat esenciale kush don që të arrijë sevapin më të madh në natën e kadrit. E para çështja është në suneti harruar i pejgamberit Allahut është itikafi. Aisha transmeton se thot pejgamberi Allahu derisa ka qenë gjallë, pejsa ka në Medinë, kur itikafin se kalon. Njëherë i ka mungu, njëherë ka mungu dhe atë e ka kompenzu. Njëherë ka mungu dhe atë e ka kompenzu. Për ata Imam Zuhri dhe ke çudi me muslimanët, ku kemi arritur çfarë gjendje. Pejgamberi Allahu nuk ka sunet, pejgamberi Allahu nuk ka sunet të vazhdueshëm që ka bën. I ka bën dhe i kalon, përveç e itikafit. E ka bo që gjithë një dhe kur se kalon. Me gjitha ta thot krejt musliman të kalon. Itikafi që pejgamberi Allahut ban të itikaf. Pra që ndronë të në shtëpin Allahut. Që ndronë të në vendin e bereqetshëm. Në kohën e bereqetshëm. Në muajn e bereqetshëm. Me fjallën e bereqetshëm. Pra komunikon të me Zotin e vetë në gjamin e ti në shtëpin Allahut. Dhe gratë e pejgamberi Allahut se kalonë. Gjithashtu pas vdekjes pejgamberit Allahut. Për këtë arsye, vepra më e madhe në natën e kadrit dhe natën e fundit në itikaf. Për shkak se ai i cili hin itikaf i thot Allahut Azza wa Jall si transmeton ata el-Khorasani o Zot çafën time e kam prunë te paragi jot, nuk largohona prej paragit tan derisa ti të më falësh dhe të më shirosh. Si thot Ibn Qayyim i thot, në herë për janë ishë në të ujezë rrugë, tha edhe e pashe, dul një gjurë për një shtëpi, kur një nonë për rejnë një thmi, tha hapi derën, e për zonë, jam shili derën. Tha i thmi u qoj qanti, qojti, qojti, dhe qajje, e pashe kur kush për sërëhon, e pashe kur kush derën të për e hapë, u këthit e prapë. Tha u këthit e pragi dhe janisi me trokit në derë, tha nona si a qili derën. Tha atër u ullët e pragi janisi me qaj, e pas ta i tha, e zu gjumin prag,
E nona pastaj kur e hapi derën, e pa atëherë se gjalli apo pishman dhe akthi, e pastaj e për gëdheli atë e për gjafoj dhe tha o birë, unë s'kam gjallë te për me hedhë për shtëpis, po punët e tua janë ato të cilët banën me nxerë për shtëpis. Nëse këtheshti, unë pranoj, tha kështu ashe robi të kallahu azze o gjellë, Allahu azze o gjellë s'ka te për robë me përzon për i rahmetit vetë. Mi për ne jenë ata që jemi rebelun dhe i zotit tonë, ne jemi ata që kemi përbuz begatit e zotit tonë, ne jemi ata të cilët ja kemi këthi shpinën zotit tonë, për këtë arsye nëse i kthejmë ballin tek Zoti jon, Allahu Azza wa Jall jo vetëm që na paranon, po ka përlajmëruar pejgamberi Allahu se Allahu gëzohet më shumë se sa gëzohet një njeri ku ti gjen elementet e jetesës këtë dunjo. Dhe nëse ne shkojmë një hap drejt Allahut, Allahu Azza wa Jall vend di hap. Nëse ne shkojmë duke hec, Allahu vend duke vrapu. Pra Allahu s'ash i nevojshëm për ne. Ne na të nevojshëm për Zotin ton. Mirë po Allahu na donë ma shumë se na që e dojmë vetën tonë. Para të lehet të ndezëm, a i cili e ka shkel kama e ti, ka bon një jetë, një ti kafë që të pinë Allahu, ki është që i thotë Zotit vetë, o Zot, ti e që më ke kryu, zemra ime është përnda, du t'i shkëpu t'i qkiqe me gjdo kënd t'kiqe me vetëm Allahu. Para ta kiblën e zemrës ti e drejton drejt Allahu. Para ta të ibn Kajmë, esenca e ti kafit a, shkëpuqje me krijesët, lidhshmëri me krijuesin. Shkëpuqje me krijesët, krejtësisht. Pejgamberi Allahut, burr shtet, shtet kishte ushtri, udhëheqje, vinte i kafi dhe të fundit, hiken në shator në xhami. Kishte vakë politika. Për shkak se ai e di, se nëse nuk rregullohet shpirti dhe zemra me Zotin, s'ka mundësi gjithashtu të lehtësohet veprat të cilët ne kena mundësi që ti bojnë gjatë jetës tonë. Pra itikafi është rregullon raportet me robit dhe Allahut Azza wa Jall. Dhe kush janë më hisenik që ta përjetojnë natën e kadrit? Janë ata të cilët janë itikaf. Për shkak se ato janë me dhikr. Ato janë duke prit namaz. Ato janë duke lexu Kur'an. Ato janë që duke e rujt agjërimin e tyre. Ato janë më larg harameve. Ato janë më larg sëmundjeve të zemrës, ushqimit, pirjes, fjalëve, tkota, gibetit dhe shumë send. Për këtë arsye itikafi faktikisht është kulmi i ibadetit. Pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam jep kë shumë rëndësi. Itikafi që nuk e linte asnjëherë në jetën e vet. Pra ai i cili itikaf e bën zemrën e tij që ta dëdon, që ta don shtëpinë e Allahut. E pejgamberi Allahu thëkë, shtat lloj njerëz strehohen ditën e Kiametit në hijen e Allahut apo në hijen e Arshit të Allahut që s'ka hije tjetër përveçse hijes së Allahut. Njëri prej atyre thotë, ai që e ka zemrën e tij të lidhur në xhami. Imam Nevevi në komentin e këtij hadithi thotë, jo ai që rrin shumë xhami, po ai që e don xhamin sikur me pas lidh zemrën e atij. E na shpjegoi që Sheikh Muhammed Sen Jakubi këtë hadith thëkë, kë i përngjen sikur llastëkit. Llastëkin e ngrenë në tërheq, ku shkon ku tash lësh? Ku është i lidhur? Ta njeri robi kur ta lidh zemrën e vet në xhami, është seherë nëse ata e shlon. Pra ka vënë koha namazit që shlon, ku shkon? Sikur ato që cilët janë në fakli. Ku shkoj? Në automat. Si ta shloj? Ku e kanë shi lidhë? Gjdo ku shku lidhët që një shkoj. Pra a i cilin t'i kaf arrin që zemra ti të lidhë në gjëmi. Për shka këse vendet më të dashë të allaut asë dhe o gjelë janë gjëmi. Po ka dhe fadilet qëtër i madhë. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Me një hadith që e kanë zërë imam Tirmidhiu, kanë zërë këtë hadith edhe imam Ahmedi. Transmeton Abdullah ibn Abbas, transmeton Nesni Malik, e transmeton Ebu Ubejd ibn Jarrah, transmeton shumë sahabi, po e transmeton dhe Muadh ibn Jabal. Që pejgamberi Allahut, një ditë për ditë dhe në mëngjes kur u zgjuan sabah, ta dolëm sabah, Muadh ibn Jabal në xhami, aq shumë u vonu pejgamberi Allahut derisa u frikën se po del dilli dhe po na ik sabah. Ta shumë u vonu pejgamberi Allahut. Ta pastaj dol me shpejtësi me nxitim, ta na i fali shpejt e shpejt, domethënë që i fali kametin, e shkurtoi namazin,
që se kish zakon namazin e sabaut ta shkurtoj aq. Pasi e fali u kthi kanat nga xhoma, tha mos lëvizni, tha t'ju tregoj se pse u vanova. Tha në prom, tha mora vdes, u qova të fali namaz, mirë po më kiste zonën e kota apo gjumi në namaz. Tha edhe e pash zotin tem në ondër, në formën më të bukur. Dhe kjo është hadithi i cili transmetohet që pejgamberi Allahut veç një herë ka pa Allahun Azza wa Jalla në ondër. E ka pa thot zotin tem në ondër, në formën më të bukur. Dhe Allahu më pyeti dhe tha, ja Muhammed sallallahu alaihi wasallam, më trego për çfarë bisedojnë melekët e lartë në qiell. Çka diskutoj? Cila top tema ai thotë? Cila tema kryesore që zhvillojnë melekët larg në qiell në katin e 7? Tash i arab nuk e di. Tha pyeti për s'dit. Tash nuk e di. Pyeti për s'rret. Tha nuk e di. Tha deri Allahu shup lakën e tij. Ma voj, tha, në krahërorin tim, freskin e majeve, të gishteve, të allaut, tha indita në shpirt dhe zemër. Tha, kur e kam një freskin e majeve, të gishteve, të allaut, tha, mu shpalos gjdo sen që ashtë. Në ditorin e Muhammedi, sa dhe se më duhet me dita, e dita. Pastaj pyti dhe tha, për fa diskutoj? Tha, ato diskutojnë se temat më kryesore që i zhvillojnë, bisedojnë cilët janë veprat masë shumë ti që njerën e shlinë për gabime. Cilët detergjendi që musliman në tokë e përdorin edhe ma shpejt arrin të shlien në vetën e tyre prej gjunove. Dhe diskutojnë për veprat që masë shumë ti njerëzit i lartësojnë gjenët. Ata rëta më të rëgohë. Ta e para për atinëve tha hedhja e hapëve drejt gjëmis. Ska detergjendi? Ska varekin, ska glicerin, që e lanë gjunojnë më shumë se hapat drejt gjëmis. Ka në hadith, pejgamberit Allah me një hadith, ditër e gjumon njëri nëse merë, banë dush të shpija, pastrohet, parfimoset, del pi gjëmis, del pi shtëpis, për shku në gjëmi, nuk e nëzër atë vetë gjëmia, për gjdo hap që e qetë, ka një vjetë, si kur me pas agjeru dhe me bo në maznot. 100 hapa, 100 vjetë. Me hedhë hapat drejt gjëmis, sa se vapi madhë. Deri sa melekët në qiel, pra elita, ma e lartë e melekëve, Gjibrili, Mikaili, Israfili, melekët e diskutojnë këtë tematikë. E dita, ka thonë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tha me qëndru në gjami me prit namazin. E kuptu se pse me arë ma herët, në gjami? Kërë vinë gjami ma herët, kjo detergjent, i pastrojnë gjunotë. Ato që janë gjami, ato që janë gjami një tikav, këtu e kanë deregjën edhe pak matë nëllët. Ma shumë se që ka që. E di sëna deregjën? Dhe gjënë këta ditë. Ka thonë për Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, intidharu salat i badë salat, kitabun fi illijin. Me prit namazin, pa diskutu. Do thonë që ki falë drejkën, pas falë me kërkan, banë dhikër. Nëse e banë që këta, regjistrohesh në regjistët e banorëve xhenetit, edhe ata banë rezervim në xhenetet më të larta tek Allahu. Ai lijin. Kjo është shkalla e larta, do të thonë që më e lartë xhenet që gjimet. Nëse nisi duke diskutoj nuk bisedoj. E treta tha, izbaghul wudui fil makari. Ta me adhon hakin abdesit edhe kur e kje vështirë dhe kur e kje ftoft. Mos nëziton abdes, jepje hak. Ska probleme, e lartë njëherë, sunet është. Banë edhe diherë, prapë sunet është. Banë edhe triherë, sunet. Katerherë, sa sunet. Se kja vezvejësim. Te mërë Allahu t'i kalot dhe njëherë, njëherë, dhjënër, dhjënër, dhjënër. A më përsosja do me thonë, mos me lonë asë një piesë të trupit pa e lonë mirë. Nëse ti e për hakin abdesit, abdesi është parazje energjisë cila kontaktimi me qielin është e madhe. Rrimës, toksim mos minu, qka bëhet, ku të vetoje? Në krije dhe ben, apo? Për këtë arsia, abdesi është parazje energjinë, mirë po të kallahu atë zë o gjela në drishim, edhe kjo është e veçantë për umetin e pejgamberit Allah. Vetëm umeti pejgamberit Allah në drishohet me shenjët e abdesit ditën e kiamet. Asë një umet nuk drishohet, edhe pse kanë mora abdes, ma e vërtetë se kanë mora avdes. Ka khilaf. A kanë mora avdes për para? Apo a ka qenë avdes e jo? E vërtetë se ka pas avdes.
ka argumente, se kena tejmër tash, se dal pi tejmër. Po ajo që është e veçantë për umetin e pejgamberit Allahut, se gjimtirët e sejdës dhe abdesit vetët umetit pejgamberit Allahut i ndriçojnë dhe pejgamberi Allahut kështu i njeh vllaznit. Vllaznit e vet i njeh me abdes. A mos thikë na kanë dalë disa xhallar bashkëkohorë, cilët thonë edhe pa abdes, edhe pa namaz, kam ju njoh pejgamberi Allahut se mashallah s'keni hunger pin si fjer. Keni duru bëgji, inshallah. Inshallah që është to. Se kam gjejë du në Allah. Kuta gjejë, ki pasi një galzoj. Amo unë, zdu me shku me provu. Kush ka të trim, as ganë, me shku me ta provoje. E pas taj, këpëton, inshallah o gjejë këthen edhe njerë dhe falët. Pre në lusim Allah unë, as zho gjejë që Allah unë të nga kupton në fenë sakt. Që shansht, jo që shkanë qef, gjejë. Për këtë arsi e vledhë të ndërshëm, ndryqim, shkelqim, njoftim me pejgamberin Allahut me xhenet abdes. Për ata jepja hakin abdesit edhe pastrim detyrën. Ka thonë pejgamberi Allahut, njeri kur ta lajë fitirën derisa gjunohet e fundit që i ka shiqu aj me sinin e vet pikojnë me pikën e fundit abdes. Derisa disa dietar se kanë preferuar dhe kanë thonë mos me fshin abdesin për shkak se me pikën e fundit del, a kupton, do të thonë gjuna i fundit. Po ne kam mendimin se ban me fshin. Për shkak një hadithit pejgamberit Allahut, i cili kupton ka ndryshuar dietar që kanë lexuar. Ja kanë afruar pejgamberit Allahut diçka me fshin, ka thon felem yuridhu, disa kanë lexuar, disa i kanë thon felem yuridhu. Një ai shkruhet. Leximi ndryshon. Njëri ka thon se ka dash, tjetri ka thon se ka mohu, domethënë afshin. Nuk ka problem. Po pejgamberi Allahut tregon se edhe nërthoj që i kibo gjunohet edhe çato pikoj. Për me hin me Allahun me komuniku. E cilat janë tematikat që diskutojnë vepra që ti lartësojnë, nëse nuk e mërrim në Ramazan, kur se në mërrim? Nëse që këta nuk e mërrim, që me lartësu, shkall me hip të përpjet, se gjeneti janë shkall, sa diferenca mes di shkallve, ka një hadith të pejgamberit Allahut, mes diferenca mes di shkallve, 100 vjet, me hec, një kalors, i shpejt, mos me hongër, mos me pi, mos me poshu, 100 vjetë, që ka që nëllë? Një shko. Allahu në mundësof së më lartë më konë. E cilët janë këto? Ka thonë i t'hamu, t'hamu, mi dhonë ushqim qërëve. Fukarave, jo, kejtë. Se me dhonë ushqim të këqertë, ashtë prej cilësive banorëve gjëndetit. E pas qefëmi, ku do mi dhonë qërëve? Për para që se lefti, unë që në tërvesë, fukarot, misafir, dhe që hani ju se na po ngobë mu, hani ju na po kënaoqë mu. Ata është të kështë që atë supën matë madhe lema mu e pak se. A kudonë, masi që kujtë misafir, të une e drejtoj. Për ata u ledhë të ndërshëm i të hamu të hamë. Jahe ibn Ma'in, Ahmed ibn Hanbeli, ishir, edhe ibn Ebi Khajtheme. Edhe shkur misafir, të njoni, e aje kështë e maru, na i thojmë sheqer pare, suku sheqer pare të. Ta se din këto sheqer pare, përshka këse këto kviç pare kanë me sheqerin e kanë me vetin në gjak. Sheqerin gratis. A po shdi viç pare të në përmenda, cilë viç pare të po. A di pse? Pse sheqerin se kirë? Përshka këse sheqerin, këpëton, tu ka bom, pi pare dhe. Pra për pare, dhe sheqer pare, ato që këpëton, meraklit, që kanë baklava, këpëton, ta mëlsineve, din që ka kokon sheqer pare. Pra një loj kadaifi, për gjënë kadaifit, një ambëlsin e shtrejnë shumë. Edhe kja ka thonë, ki bo ma sraf. Ki bo ma sraf. Ka thonë, ibni e bëjë këthejmë, ka thonë, më konë që kjo kushtoj kësa dunjoja dhe që ka konda. Me bo sa një kafshot, me adhonë vëlla vitanë, me ushqi, nuk është ma sraf. Ka thonë, Ahmed ibn Hanbeli, vëlla nuk është ma sraf. Nuk është masraf. Për misafir nuk ka masraf. Nuk me thonë që me bo masraf shti. E në mi qitën, a këpëton pastaj, a këpëton mos me ngronë. Me bo me mos, ama nuk ka masraf misafir. Për çka këse misafiri ka hak, ka dhonë pejgamberi Allahut, ku që beson Allahut, dhe ditën e gjykimit, e ndërëm së të vinë. Mi dhonë ushqim të qerve. A këpëtu pëse ka bëhu bereqet, kuzhinë 25.000 euro, kejtë rasfraj, vojës për zhitët dhe të kuzhinë. Apo? Pse ka hub bereqet, kuzhinët, ka hub bereqeti për shkak se kena hub cilësit e barore gjërnet. E gratë në veçanti që janë të në ciklin mujor, tash, edhe ato pysi, normal se kanë
dëshirë dhe ato të shoqërojnë një badet të prejretojnë notën e kadrit. Çka të bojnë ato? Ato punën e parë të bojnë njët. Qishtë të bojnë njët? Ka thonë për jamere Allah, kërë shkun të buk, shkojnë të buk, luft të buk. Para se me shkun të buk, erdhën të fukara, të ishë një Rasullullah, në gjeni deve dhe në të vim, në gjeni shpat, të kësë kamë, valla, kur qomi mu. E ato të i këthejshin shpi në kajshin, kajshin se s'pi merë për jamerin gjihat. Neve me namor kajnë të shkë, kesh më që shkish, u kur të lisë, këte mu në fikët, Allah në rrut. Për këtë arsije, ka utën qajshin, për jamer Allah, kur mërin të buk, tha, oj, vlazni, a dini se do bura i kena në Medine, nuk e me hec me një login, vetëm se në kanë qenë me neve? Tha Rasullullah, që shmur me ato në Medine dhe me neve? Ka thonë, po, në kanë shoqru një shpërblim, për çkak se ato kanë pas arsye. Ti Allah ta ka qua arsye. Si e për namaz, si e për agjerim, që ka? Qertë kejti kjetë leju. E ti ban iftar dhe sifir, dhe ban e një jetë, që iftari ku t'ja ban të aman shpërblimin e kejtëve ative që kanë agjeru. Ti ma shumë fiton. Pastaj, jo veç kaqë, pa të hajnë iftar, shka bojnë të në? Dalin të ravi. Kejtë se vapët e taravijet që i falin, me atë energji, të shtimit, që e këtë dhënë ti, ti e të shkojnë se vapët. Pastaj sivir, sivir akë ushtimi bereqetsh, e ban një jetë, për çkak se ka thonë për nga meri Allah, se ushtimi sivirit të ushtimi bereqetsh, ajo që e pragadit, ushtimi në sivirit, Allah i qonë bereqet. A bereqet, para me dojë, të nditën që i agjeron ki njeri, se vapët të shkujnë ngruës vetë, e cila ka bon një jetë në kushinë. Bano, ga të rëhin kushin edhe ti. Ska probleme edhe ti përvelu. A më mëse një, më mëmet se një Jakubi ku kalzeke për që të tema, dhe ke une vëlla sin, se së më shkon për dore. Të reja rralla, këpëton. A më kujni shkon për dore, pra, në ti në kushin, në të garoj. Po gratë të cilët janë, në që ketë periud, a kanë mundësi që rej badet, pëllot i badet. Merë ligjerat atë të cilët nëzisi njerës për i badet i shpërndon, ja shtën shoqëve, ja shtën motrëm. A mund është mi bo këta? Ha? A mund është me qitë në status? Apo të utështë bimëzish? Pra shpërndaj, sa ma shumë, motivo njerës për i badet. Krejtë që ka të bëjnë badet, pe jamere Allah ka thonë, e dalu ala khejri këtë ajli. Aji që atë që ja të regon rrugën dikujt, për diçka, kejta i se va për tiko. Ajo fle, ndoshta në krevek, kejt që ka bëjnë namaz, shkojnë në kodin e sot. Që ata shka mundet me bo? A mundet me bo do? A ma cina doja me e preferuar? Doja që ka preferuar për Jomeri Allah. A isha thaj Rasullullah nëse e qalloj këtë natë, shkar doja të bëj? Thuaj, Allahumme inne ka afuun të hibbul afë fa afuan. O Zot, ti e falës, e do në falje. Do dhe më jam të klip diçka që e do në ti. Më falë mua. Ja hebni madhe dheke, mu paskon që Allah ose do valjen si kishtë elon për nga mërë të Allah me gabu dhe njëherë e me lip falj. I pari për atinu e ademin, se kishtë elon. Mos hapi për mës. Shejtoni mos i beso, ani se betohet në Allah të rrejmë, gënjen. A mujke, pujke. Se e kalon, thot se Allah e do në falje. Qatë shumë që e do në faljen, deri sa e kalon dhe njerën e parë, babën e njerëzimit, ti banë Allah gjuna, ti këthet Allah, ti kërkon falje që Allah të falje. A përsh Donë mërë Allah e ka shtri dorën e ti, gjatë ditës, pajtohet aj që i ka bo Allah gjunat gjatë natës. Dhe Allah e shtri dorën e ti gjatë natës, pajtohen më katar që i kanë bo Allah gjunat ditër. Dhe Allah e thot, ti me më ardhen me gjunohen sa krej toka, a mo shirtë më sumë ki bo, lip falje, krej ti falje. Ke punë me falësin. Bile jo ma shumë, jo veç falësin. Po i bedë dilullahu se je atim hasenatë. Gjunohet Allah t'i shëndronë se vopë. Për me dojë njëri t'ja kini 100.000 euro, edhe kur qisë në gjenë, edhe shkon të dera, e i thëta, a ma banë be vodën me mashti, thët, ecko, sa më kini 100.000, që edhe 100.000. Jo 100.000, ato të faltë, plus edhe 100.000. Kje me bujarën me Allah, Allah për ata, mu s'konë bujarë, Allah u Ramazanis në kështë prunë. Mu s'pokonë Allah me në pas dështë, Allah u lejre të lëkadrës në i kështë e falë. Më spokon Allahu Azza wa Jell, që je dënë falin, që dënë krejt ropë të ti në gjinë gjennat, Allahu Azza wa Jell ketë këto mirësin së nuk e kështë të shu. Agjërimin Allahu Azza wa Jell së nuk e kështë të obligu. Namazin Allahu, për namazin së nuk e kështë të tregu. Për shka këse? Hulumtoshta për namazin e notës, pse namazin notës, pse namazin notës? Edhe arritan për fundim se një 300 mirësit namazit notës ishin si e sëni dirshna unë në qoshë. Mu dashin mas paku një 100 ligjera ata mi mojtë.
pse namazi notë, sekretet e namazit e notës. A? Po më shkoj ke imri me folë edhe së më përdysh në funë. Do të që Allahu, azze o gjelë, këto mirësi neve, ne i ka dhuru, ne i ka dhonë hedije. Para ta në tha, cilët janë ato vepra që njerin e lartësojnë gjennet? Tha i thamë o thamë, jepni me ushqi. Shkojnë e dorë, ushqimi është i afronë zemrët. Ushqimi është që Allahu qënë begati për gjdo sen që e banë. E dita për e atinëve ka thonë, u e leji i nil kelam, me folë butë. Butë. Se Allahu azze o gjelë u rrejnë një njëri. Cëllë? Tho taj që li denë bazarë edhe për tëtë. Zhur, zhumagjia. Thot natën sikur i ngordhët, e jam e rellaut këto, ditën sikur gomar i fort. Kështu ka thonë e jam e rellaut. Do thonë që ditën, edhe për tët, edhe nga në mas dë njësë. Ndërsa natën i depta. Për këtë arsie, e jam e rellaut, sallallahu alaihi wasallam, lejmë kelam, fol but. Po nasi mos molim i thup but, pikpiqje e kena dhe agjërimi. A ka thonë për jamere Allah kush se le, fjallën e ndyt, dhe vepër e ligë, Allah s'ka nevojt i vëqë ushtimi. Thotë sa agjerueshëm nuk kanë pi agjërimi të tire për vetë se uriqje dhe eqje. Sa agjerueshëm, sa ka ati, Allah në arruj për atinu. Për këtë rësijë folë but, folë në Ramazan, dhe folë mas Ramazan, folë në para iftarit, po dhe mas iftarit. Ramazani nuk dze, cigarja mundet me zonë. Le cigarë në tërë. Ajo dze, se s'ka shonë sa Ramazani me zonë. Tja i ngarku që me zonë. Për këtë arsie, lejnë lë kelem, fol butë. Allahu i donë ato që i folin butë. Ato i donë mas shumë ti, Allahu azze o gjelë ata të cilët janë matës sjellë shumë. A kje që e më konë, kom shi i pejgamberit Allah. Në gjithë me pejgamberit Allah. Ka thonë pejgamberit Allah, mas afërme. Në gjithë shpijet në gjennet i kena aj cili është ma i sjellë shumë këtë dunjë. A kje që e më këshi? Ma largë për nga merit Allah. Ditën e kiametit, qoftë edhe nëse i në gjennet. Mas largi, janë atas që i kanë sjellët më të këshirë. Përmisoj. Për këtë asit, përmisoj. Agjërimin ka ardhë për përmisim. Ka thonë lejl kelam. Kur të foli njëri but, e ngrit njëri unë largë në që i elë 100 vjetë me hec a i në kom. Wa salatu bil lejli wa nasu njam. Dhe me falë namaz nohte kur njerëzit janë gjumë. Para më dojë që farë problemi. Ta jam Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Lutë ju Allah. Allahu zë gjelë për thotë, në ndër. Ta Allahume inni eseluke fi'le al-khajrat, wa tërke al-munkarat, wa hubbe al-mesakin. Ta o zëtë, më dishërot mirët, më urejt ligët, bane këtë doa që këtë në Ramazan, që këtë dhe ditët e fundit. O Zot, mi dashuro punë të mira, mi urej punë të liga, banëm që ti du njerës fukara të vëbekt, pa pa interes, se të zëngimin këtë i dojtë. Banëm që ti du ato që s'kam interes. Wa i dha arat të bi i badi ke fitneten fek bidni i lej ke gajra me ftu. Nëse ke vendos, ta s'provojsh dikan prej robëve tu, merë o Zot e ti, mosëm letë të sprovën këtë dunjë. Tha, lipo Muhammed, lipa la. Tha, Allahume inni es eluke hubbek. Wa hubbe men ju hibbuk. Wa hubbe amelin ju karribu ni ila hubbik. O Zot, më furnizo me dashurin dhe i te. Banë më të dashur të undi. Dhe banë ma të mundshme t'i du kërejt ato që i dojnë t'ije. Dhe banë ma të mundshme që t'a du veprën që e dojnë t'i. A banë që t'u do, mi bo? Do. Te e mere Allahot, që ka bo i t'i kaf? Ka bo namaz not. Ka bo? Namaz not. Namazi notës është njëndër veprat madhore notët e kadrit. Me që ti notën e kadrit. Ka thonë për e mere Allahot, se kur e përje, kush e gjallëron namaz notën e kadrit, pa parë pasi sa ko, kush e gjallëron, ka thonë i falët të gjithë mëkatët e mëparshme që i ka bo dhe rritar. Dhe rritar shë ka bo krejt mëkatët i falë. Namaz i notës. Lidhë shmëri mes kryesës dhe kryusë. Do,
Preferohet që i me bo doon, sa ma shumë. Doon e ajshës të tregum, doon që o Zot, banëm të dashur të ti. Banëm që du ti, ti du ato që i dojnë ty, ti du veprat që i dojnë ty. Thaja Muhammed, sallallahu alaihi wasallam. Nëse e banë ketë, nëse e banë ketë, jeton i lumtur. Kjeme vdek i lumtur. Dhe kje mundzer për gjunove, si kur atë ditë që ki lindë, asë një gjuno. Allahu në bon për atinve që dalmi për Allahut pas një gjuno. Që ka thonë për Amir Allahut se në ditën e kiametit, ashtë një derë që e dera e gjatë. A kërini për derën e gjatë? Në gjatë të ashtë Allahut. Dera e gjatë, ashtë special. Disa i thojnë qësaj dera e Muhammedit, sallallahu. A di pse dera e Muhammedit? Se në që ke derë nuk hinë në veç umeti për nga merit Allahut. A di këta që hinë që ke derë, kush janë? Këto janë ata që Allahu fare nuk i logarit. Këto janë ketë pas të përgjënohë. Allahu në bovë petë. Dhe të në kemeti njëzit të prit, a kurse këto hinë gjennet, ka dera e gjatë. Kush janë këto? Ato që s'kanë logarit Allah. S'ka Allah, Allah të tinë. Hinë. Allahu në bovë petë. Për këtë arsye, ne, kupton, qka duhet me bovë veprat më të mira vlerët të ndërshëm, nëse s'munë këta që përmenim, bare s'pa ku jacijen edhe sabahun mos t'hike atë natën e kadrit. Këto 10 netët e fundit, mos na hike jacija edhe sabahu pa e falë me gjemot. Se ka thonë për Ameri sallallahu alaihi wasallam, kush e falë jacijen, kush e falë jacijen, kush e falë jacijen me gjemot, e ka shpërblimin sa gjisëm natën. Falë. Kush e falë sabahu, sa ta natën e bojë bëdet. E nëse në qëllon nota e kadrit, sa nimi muaj, apo 83 vete gjisë, nëse në qezmi matematikë, si ku shkëruat numri, si kur na me pasboj bëdet, Allah të zveqen. Po që dhe shka muj me bo? Me lezu Koran. Për jameri Allahut e përësërit ke gjdo vetë Korani. Korani atë gjallërimi zemrës edhe shpirtit. Për jameri Allahut e përësërit të Korani në Ramazan, vitin e fundit e përësërit i ka djerë. Pra përshka këse dhikri më i preferuar është leximi i Kur'anit. Tha joni s'di Kur'an. Atëherë mos kaloje nota pa i lexuar dy ajetat e fundit të suratul Baqara. Amen ar-Rasul. Me gjë këta ditë ka thonë Beamir Allah, kush i lexon këto dy ajete gjatë natës i mjaftojnë. Çka thonë i mjaftojnë? Imam Suyuti ka thonë i mjaftojnë sikur mu pas fal ta natën. A perëndoi dilli? Kur perëndoi dilli hi namaz natës. Amen ar-Rasul bima unzile i lejhi me Rabbihi wal mu'minun, kullun amen billahi wa melaiketihi wa kutubihi wa rusulih, la në ferriku bejna hadim mir rusulih, wa kalu se mjena wa atana gufrana ka Rabbena wa i lejke në masir, edhe qëtë me ajet, pra kush i lezon këto dhe ajet e kosh për blimin, si kur tanë notën a i mu pasfon. Apo ka thonë mjafton, do në thonë që ati i mjaftojnë për ta kundërvi shejtonin. E ti se kundërvi shejtonin, venë gjami. Si ta kundërvi shejtonin, se shejtonin, në banë vezveze, ose gjurëmët e shejtonin, ose atë dvoglit për shejtonin. Ha? Që si janë lidhë, dhojtë njësa dvoglit nuk janë lidhë, di, selë në kolla, vishtë më dhojtë janë lidhë. Pra ta i thash njërit e lamë, dhërila, thash vëlla po ta marë lakmiti, se ishte zemëru me diganë, di. Ta pse? Thash po tibe thash shejtan ti pashe si su pas kanë lidh, thash i pase dëvogli, thash të mitë janë lidh se kejtë më dhoj ishin. Ta më tija pashe i masi ka la huje po qonë, thash, ha? Po ta kam lakmi i vëllë. Ta pse? Thash po në Ramazan lidhën shejtan dhe më tutës kanë lidh, atë dëvogli kanë. A më të mitë thash kejtë ishin lidh, në temë bajram, as njoni se kam. Allahu në animovët mas bajramit me tomu, balla fëqë. Ta ma? Gjithashtu ka thonë pe jameri Allahut. A i cili falet me imamin dhe qëndron dheri në fund, e ka se vapin si kur mu fal kejt sukur ta notën. Pra qëndron me imamin dheri në fund. Ose taravi, ose namaz note. Për qëka kësi neve në kam përzishti, apo ka taravi, apo namaz note. Po i thash namazi taravi, sa i ditës për ju do këtë juga. Kësa një thëjnë taravi? Kësa një thëjnë namaz note? Kësa një thëjnë të hegjut? Të rapt ka dëllim, ki jam lej dhe të hegjut, gjusisht ka dëllim. Do dhe ki jam u lej, li thoj, me bo namaz note para se me ra me flet. Te e gjot i thënë me ra me flet, me pushu edhe muqu. Pejgamberi Allahut këto 10 net, a ka flet? S'ka flet. Me do ti mos flin. Jo mos flin, për pejgamberi Allahut edhe e ka, i ka zgjuën antarët e familjes. Ta smetoni ma më tabarani, i thot, kanë e ka zgju,
Ka thonë edhe fëmijët që kanë mujt me bë namaz. Këti ka zgju. Kalon te pejgamberi Allahut para Aliut, do thotë ela te kumani fetus Alia. Fatimas do të gas po çoni hiç çka me bë namaz. Pejgamberi Allahut e pa në ëndër dhe e pa se fitnes prova kanë me zlip një pas një. Tha zgjoni grot ne bëj namaz. Namazi notës amburojë nga fitnes provat e dunjos dhe akrit. Për atëm për e mërë Allah të ipë kërëndësi namaz notit dhe i zgjon të antarët e familjes. Edhe ti, i mërë me veti. Qithashtu, kur shkojsh mu fal, i mërë edhe ti me veti që ta mirsh edhe së problemin. Ose falësh me to që të bajsh pjesë në regjistën e të mëshiruar. Për e mërë i sallallahu alai sallam ka thonë, Allahu e mëshiroft një njeri cilit gritët notën, i falë direktët namaz dhe zgjon bashkëshortën e vetë, bojnë bashk namaz. Shkuën të kallahu azze o gjelë, ka orme një transmitim prej atinve që e përmenin Allahun shumë. Prej atinve që e përmenin Allahun shumë. E më ku përqëllu nota e kadrit. Tu ditë përmenin u prej atinve që e përmenin Allahun shumë. Atare priti begatit Allahut pas Ramazanit dheri sa që shgjallë e suprizat në kjeret. Fela ta'lemu nefsun ma ukhfie lehum min kurrati ahjun gjeza e bima kenu, ja amelun. Asini tine nuk e din shka i ka përgatit. Për ata në thënë të Hasan al-Basriu, e kanë mshe namazin në rësit e notës, Allahu ja ka mshe surprizat, Allahu ja ka mshe, nuk i ka shpalosën surprizat e tyre, vetëm ditën e kiametit Allahu i shpalosë. Ata këta nuk e di, asni melek, as pe nga merë, se shka ka përgatit Allahu saktësisht për ata të cilët bojnë namaz note, në veçanti, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e lexoi këtë ajet, të të tefa gjunubu manin më dhaje, kur tha pejgamberi Allahu azza wa jall ka thon a'dadtu li ibadis salihin ma la aynun ra'at wa la udhunun sami'at wa la qatara qalbi bashar ka thon i kam përgatit për optë mi që smun asimi ti se ka pa veshit ti se kanë dëgjuar smun mu para vitru e rëzë këtë ajet pa saktësisht nuk e di vetë Allahu azza wa jall e di për ata pas namaz notës pa ku me 100 ajet ti shkruash për ibadet gjis. Ka thonë për jamere Allahut, kush banë namaz note me 10 ajete, fshlijet nga regjistra e gafilëve. Gafil. Që do më thonë gafil? I pakujdesh. Do thonë gafil, aj nuk bëhët, a njeri. Rezon elhamin, dhe rezon 10 ajete. Disa kanë thonë se, jashtë elhamit 10 ajete. Disa kanë thonë se me elham. Si të qoftë, njeri dire qatë mi falë me 10 ajete, namaz note shlijen emnin e vetë për i gafilëve. A nëse e falë me 100 ajete, shkuhet minë el kani tim. Shkuhet prej i badet gjive, të më dhej. Me 100 ajete, Allah u po të pranon. Me 100 ajete, s'po do t'i e ledzoj, hatë me bane Koroni që une të pranoj. Ha? Se kejta afizat e du të më konë, që na më bot i badet gjitë Allah. Amo nëse e falë namazin me 100 ajete, ku tip të minë el mu kanë të iri. A do më po milioner? Ha? A do më po bilioner? Trilioner, atëre, thot me 100 ajete. Pra shkon të njoni që i falen pa, ma gatë. Ha? Pse mu falen ma gatë, ma letë e kje në kjeret. E më në basë dhe ke kush do me jalitu vetët, qëndrimin e ti në kam para Allahot, sa ma pak me qëndru, letë qëndron në rësiren e notës sa ma gatë. E pyta Hasan al-Basriu, cili a kodi i pajtimit me Allahot? Cili a kodi i pajtimit me Allahot? Tha Hasan al-Basriu, nuk di kodë. Nuk dit derë dhe nuk dit qëllës që mas shumëti e afron dhe e pajton robin me Allahun se sa e rësira e notës. E rësira e notës kja është këtë në qëllës. Pajton me Allahun. Për këtë arsia s'pa ku me një qëllit. Nëse nuk e mundësin kam, ka thonë një hadithi për jamerit Allah, kush i lezon 100 ajete gjatë notës, në Koran, hungjësh edhe i lezon. Kush i lezon 100 ajete gjatë notës, tek Allahu azze o gjellë shkëruat sikur me pasbo i badet gjatë ta notës. A pas ka dhe për ti? Edhe për atë motërën që është me cikli mujor, edhe e mune me dzukuran. Edhe e ka të lijuar. Përshka këse s'ka argument të sakt, të qartë që e ndalon. Për kundër e zi? Ka argument që e lejon. Si për shembul, për e meri Allahu të hinit e Aisha në haqë, dhe e pa Aisha në duke qajtë. Që ke oj Aisha? Të razu Allah, më kanë ardhen tikli mujo. Ka thonë për e meri, sotësëm kjo nuk ka ndorën e bive të ademit. Ka ndorën Allah. If ali ma tef alul haq, vepro, qka vepron haqiu, për dhe që mos ban të baf. Qka vepron haqiu? Dhikër, do, koran. Pra kejtë këtë jenë të liur.
Pa preferova që me mos me pre Koranin, ka thonë lezo me mobil. Apo me dini diçka për respekt, edhe pse nëse s'mun, s'ka problem. Për këtë arsye, prej veprave të cilët preferohet, gjithashtu është në këto 10 netat, kur shkojsh me flejt nëse be pasjatësies, banë në jetë muqu me bo në mëznotë. Se njeri është përblejt si pas një jetë. Me bo vaki, Allah armi, mos me punu, apo? Edhe njëri thotë, pa, më gishtë e zonë, gjumi, kur jam qu? Sifir. E po vitë se s'kam bo vetë vërasi. A ka zhjithë dhe për një ka? Ti kur ki ra me flejt, a e ki pas një jetë muqu, a se ki pas. Apo ki thonë, inshallah, do të qonë, ama inshallah së qonë. Qështë e ki pon jetë? A ka zonë, për një me. A mu banë besnik me vetë. Si ta kishe pas një jetë muqu, e ki e shpërblimin, si mu pas qu, e gjumin i ki e sadakapi Allahut. A e pranon sadakapi për Zotit tanë? Po që se pranoj? A ki e qef ta kompenzojsh? A ki e qef ta mrejsh? Për dhe këtan ka. Ka transmeton Omer ibn Khattabi thot kush e ka adet, e ka zakon me bo namaznote, e ka zakon me lezu Kur'an, edhe i ka hiken për shkak gjumit, ka thonë nëse e ban këta me sabau dhe drekës i shkruet si kur mu pas bo notën. Apo mu ishmi notën e kadrit me mërinja dhe para drekë, mu ime dhe para drekë. Shti me një dikush, ku me di që kam bojnë, me kupton të se hoqa kështë dhe thonë se notën e kadrit ishte para drekë. Pra, para ta të cilën e ka të zakon shumë, aj, me bo namazë, ma e ka zonë gjumë. Qa bëhot me ta? Ka thonë pinë në capa, dhe në drekë, i banë që të i badet. Një më tre qatë e ka posë zakon mi falë, vetëm se para drekë i falë 12, i banë qiftë. A e banë ke këta pega meri allo? E banë që këta. Tamam? Dhe thë që mund në arritë, po ti viç një jetin që ki posë mu që, Allahu ti ka shkujtë se hopë. Pra ta një jeti është esenca, boshti, korizori, dësenë. Inë në malamanu bin një jetë. Banë një jetë. Për shka? Qa të bëjnë jetë? Banë një jetë të liroj qafën tonë e vizionë. Banë një jetë të apërjetojsh notën e kadri që Allahu azze o gjelë, ditën e kiametit shtinje prej derës e gjatë pa logari. Banë një jetë, banë një jetë. Sa ma shumë një jetë, ma shumë shpërblimë. Sa ma shumë një jetë, ma shumë shpërblimë. Sa ma shumë një jetë, ma shumë shpërblimë. Për shkak se si pas një jetë, njeri shpërblimë. E ti ku të bish me fletë, qka e banë një jetë? E banë një jetë që një gjithë ore, veç me pëshu edhe mu qu, më konë aktiv. Mirë përse zënë gjumi, atërë ti, e kije se vapi, inshallah. Gjithashtu, thash, mi motivu të qërë. Si mi të motivu? Mi motivu të qërë, mi nëzitë. Në kërë shkojsh mi në gjamija, gjenë në gjipë, kërë ishme Allah e rujtë, shekë mu se një akumi, si ja kemë pahajri shumë, a i thej, kërë kërë vini në gjami, merë në me vete dhe një rezervë. Si rezervë? Tha po e merë njoni me vete. Edhe ti nëse s'pranohet e lbet në mozë, ati i pranohet, shkruhet ti. Pa ju pakua ti. E ju në kafe kërë përshkoni, a pe pini atë ekspresin, a shkon vetë, shkon me vetë. Edhe ato që a shkojnë vetë, e kanë një shok, cigarën. A ki po të dini, kafe gjitë që i pi kafe vetë, unë në guaj, losë kam po. Po i kam po të ditë. Njoni ishte me cigarën, njoni me kafe. Do dhe një amo a i ditë, me atë shokin e vetë, pike. I padukshmi. Ha? Për ndryshë, a këmëtër, na pijet kafe vetë. E po mirë, i badet, pse mos me mordi ka? Pse mos me motivu di ka? Do shë Allah të banë sebeb që Allah e zbitë rahmetin dhe jati. Qatë moj i badet, moj tanë jetën kejtë në kodin tanë, shko. Për ta zgjeronë, rrethin, apo. Ato këtë për tëjnë në datë lingja, apo shkonë, vëllasën për ja prishi. A për kanë thonë do që Allah, banë do po thonë jo, ja përzi me seri, sa përzi, ti e tu kanë përzi kablët. Po si do gjotë ti, s'pja hapësën për ja prishi ati, sa i nësën për ja prishi, kësa i nësën për tonë, do e thonë ato kitë për ta prishi, në po. Atër e thujë, këpëtonë, ju kërë më këthejnë, a ka marë në fotbol, po. Tre njërë, këtë ashku bashkë, po. Hajde dhe shtje une të tre njërë gjemë, të të regoja dhe une ku e kam salë. Pra hajde dhe ato beri, të të shifë se e ki pasi se ndoshtë Allah të banë ti e shpëtit darë. Po ti, vëqë me arritë njonin me uzu, ka thonë për jamere Allah të mamirë, se ketë dë njonë dhe shkëpën ta. Pa dirë masa është problemin e kitë ma. Ka thonë për jamere Allah të cëlli për jush. Ha? Cëlli për jush. Une për veti, tash këtë kohë në këtë ndjuën moderne, bashkohore, përta? Po pes, po thamë, cëlli për jush është interesu me dalë që jetë euroaktiva, në shkup, me morë një Maserati.
A kështë një dollë? Një Porsche? Një Ferrari? A kështë një dollë? Ka thonë për e mërë allotë. Me honë në gjaminë tejmë, me mësu një ajetë, me ndëgju një ajetë, me ndëgju një ajetë. A shumë ma mirë se në mesarati me dodo. Ma mirë se një Porsche dhe një Ferrari. Një ajetë! Para me ndojë se me loqët, notën, zbresin, deri sa ka honë një transmitim, se njeri ku të ledzoj Kur'an, apo ndëgjon Kur'an, me loqët afrote, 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 deri të busë të ti, ka honë transmitim, deri sa ka raste që njeri ju hinë më rëndësin e me loqës. Që të shumë me loqët afrote, i do këtë pak, se ti ki honë me ndëgju fjallën e Zotit tanë. E ku ka be venë për shejtoni, shejtu forë. Sehri Allah ma qisën për lirona. E të mori vez vezet i këtë kuptan ato janë liru, mot i kanë ikën, të kanë lonë në vetë ti Allah se për lirona. Shlirohu mara. Tamam? Ato kanë ikë moti. Së mund me qëndru. Absurde. Po këto vez vez. Ju thash ju vendosh do. Se di ku për foli. Për foli ka mos, për ajtë ka qasi. Ta shkët këtë Ramazan kam zbëllu se si kishtë e fajtë shejtoni. 3% vi që kishtë. 97% vetë. A i shejtanët janë lidhë ki alo në rrugën e shejtanit. E dhëtë vajë tajs. A i vajë si ka mo. Thëtë më falë. Sorry. Unë e bëllë. Unë e u lidha mo. Unë jam arrestuën. Si jam e ti e shti. Shti. Kush po të shënë ti e danu dhe alo. Pum. Atë shejtanit vëllë në Ramazan nuk pënësar. Për këtë arsio lëdhë të ndërshëm duhet të jetoj me realitetin. Allahu ne ka dhon këtë shansë. Nëse na hub kjo shansë, kena më shumë. Ka finali. Ka e fundit. Për këtë arsye, përpiqu që ti të grumbullosh sa më shumë të mirë, sadaka. Doj. Sadakaja është sekreti që thot Ibn Qayyim këtë popull, këtë umetit dhe dingëta. Lëmosha është ilaçi i çdo sendi. Ki e problem me depresion, jep sadaka. Unë i thamë jep sadaka, valla ka më dhonë, ka dalë prej sabër, a ban e dhonë me folë. Thamë ki dhonë e di se ki dhonë edhe jep, a ki bon një jetë për qatë problem që e ke jo, e jep e tash me qatë njerë. A thamë se njerë ishë problem si pas një jetë, ti përshka e ki dhonë? Mu të marsu gjemta? Jo. Pra ti, jep e për qatë. Ti ki problem me shnetë? Jep e për shnetë. Ti ki problem me borgjë? Jep e. Se tha njëri, vallahi, sa herë që i kam dhënë një, Allah me dhejtë më ka këti. Kema premtimi, Allah. A njëri, hajtë ta provojme. Jep prit, s'ka, jep prit, s'ka, jep prit, t'ja për një me dhe pate. Po në qëtët dinat e fundi për që i dhash. Tha, po vallah, sa herë ndo? Jo, vallah, të të mu i jo. Tha, të di pëse ti e jo. Se unë, tha, kam dhënë me bingje se Allah më komezon. Ti ki dhënë me provu zotin tanë. Po kush jetë ti me provu zotin tanë? Ti se ki dhënë me bingje. Jepe me bingje. Pasha Allah unë që është një. Njoth njerë që janë. Kanë qenë të sëmur, kam të regu edhe, ku të nërisë. Po një 3-4 persona që i di, personalisht, që më kanë telefonu, ka thonë aparatët duhet me hekse, mjek, Gjermani, po thoi se i ka vdek zemra, mu shknit, ju kanë kalb, veçkët, mua nuk ka shpëtim. A me hek aparatët, thash, pyjtja me modhe se une. Kam këtë takat me ta dhonë. A mune kam një hoqë që të shpibaj telefon për veti, a mune për në të në tjernëtoj, dishka jep sadaka. Se sadakaja, me përvoj, ka bo më regullirë. Edhe qati për qati e kriti punën e sadakas, une e mora fetëfon, mas tre mujve kam nejtë, sot e kësaj ditë gjallë, shaj? Mas tre mujve kena pi qaj bashkë me qëta, shë atëshin heke një aparatët se ki mos ka shpër ti. Ma shumë se një rasë, di. Vallaj, janë diagnozu disa me kancer. Mas një avë kontrolën, pas sadakas, kur gjonë si ka dhe. Amo, ta hipsh me bindje. Ta hipsh me bindje. Ke probleme gruën. Sa punë, së në përja gjej kodën, se di shako. Të mire të kanë mitë. Sadakaja. Ko që shumë? Qetësoa. Gruja ka problem me burë, ato kanë më shumë me burët, por e kështu për vend me folë, se ato më zvetë. Që i tha njoni, tha hodë, abër regullë, e ki po abër grazë, klombet e dera, që po dalmi, që po dalmi, që po dalmi. Thash njajnë si na, që po im, që po im, që po im.
Ku je 5 minuta, 5 sahat. Po mire, 15 minuta, dolto. Ha, se një prit, si se prit, pa i sa ka prit, e 5 sahat ka prit, të rikëthije, që që, nudhe. Po më zate e ti njoni, ne i dhe me, do thonë, njësoj. Allah nga ka përpek, edhe me këta përfundoj Hasan Basriu, tha, e posh një plumbë dhe një qafë gë bashkë. Allah, Allah, a ki po ti qafë ka me plumbin me nejtë bashkë? Tha kur flitirun, të ditë ishin konë me një komë, tha shkjoj ka bashku, ot ka bashku dishka. Për këtë arsije, nëse donë Fatime Banu Ali, nëse donë Khatijë Banu Muhammed, sallallahu alai sallam, përmise e vetën tone, Allahu ti përmison ato që i ke për rreth, e lusim Allahun Azza wa Jall që Allahu të na inspiron duo luqje, që Allahu e pranon, e ndëgjon, e don, gjatë këtireve neteve të bekura, dhe na mundëson Allahu Azza wa Jall të jemi sama aktiv në këto net, dhe shpërndajmë busqeshe dhe dashurin dhe i muslimanve, përshka kësja kjo sadaka e munguar dhe e dashur dhe këllahu azzu o gjell, wa akulu qavli hadha, wa staufirullaha li, wa lakum, wa alhamdulillahi rabbil alamin, wa subhanik Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaufiruk wa atubu ilik.